Zonja e zotrin, mirëmbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në Top Channel, kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Një deklaratë e kryeministrit në kuvent pak para shpërthimit të protestës në rrugën e Kombit shkaktoi debat. Opozita reagoi për atë që e quajti fyerje dhe fjalor të ulët nga ana e kryeministrit dhe kërkoi përjashtimin e tij nga kuvendi. Kërkesa e opozitës u rrëgëzua pak çaste më parë nga byroja e parlamentit. Për 2 orë gjysmë 4 akset rrugore nga Tirana drejt veriut dhe jugut të vendit u bllokuan nga protesta e opozitës, e cila nxori mbështetësit e saj në rrugë. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha kërkoi lirimin e të arrestuarve dhe heqjen e taksës në rrugën e Kombit. Ai gjithashtu lajmëroi për protesta të reja. Edi Rama e quajti pa kënaqësi legjitime protestën e kuksianëve për tarifën në rrugën e Kombit. Ai tha se i ka kërkuar ndjesë publike banorëve të zonës dhe se skema e tarifimit nuk do të nisë pa dhënë zgjidhjen më të mirë për banorët e zonës. Rama sulmoi opozitën në sallën e kuvendit ku ndodheshin vetëm deputetët socialistë. Mirëmbrëma, ndër të tjera në këtë edicion lajmesh do të ndiqni. Tregtarët e vegjël kanë dalë në protestë kundër futjes së tyre në sistemin e tatimit mbi vlerën e shtuar. Në Tiranë, Fier dhe Kosh, tregtarët mbyllën dyqanet. Ata thonë se taksa e re që nis prej 1 prillit është e papërballueshme për ta dhe do të thotë falimentim. Tregtarët e Fierit paralajmërojnë protesta të tjera. Reforma në drejtësi në zbatim kanë nxjerrë në pa disa probleme me gjykatat. Pak ditë më parë gjykata e lartë dha një vendim që e ndryshoi objektin gjykatës së krimeve të rënda, por së fundmi një tjetër vendim rikthen dosjet te kjo gjykatë. Gjithçka po ndodh sepse disa institucione të reformës në drejtësi nuk po krijohen. Tefta Tashko Koço është një simbol i gruas e emancipuar shqiptare në një kohë të vështirë. Pastaj erdhi një brez artistësh, Ibiri Eno, kompozitor, Mbesa Teuta, soprano, ashtu si dhe gjyshja e saj, dhe më e fundit e brezit Koço i lidhur me muzikën është Ana, stërmbesa e Tefta Tashko Koços. Të gjithë bashkë do të jenë nesër në një koncert brezash. Lëvizja Socialiste për Integrim kërkoi sot përjashtimin e kryeministrit Edi Rama nga punimet e kuvendit si penalizim për një deklaratë bërë ditë më parë, e cila u quajt si shkelje e etikës. Byroja u mblodh për kërkesën e Lëvizjes Socialiste për Integrim, ndërsa paralelisht opozita diskutoi strategjinë e saj për të shtrirë më tej protestat. Gazetari Indrit Maraku do të na sjellë të rejat më të fundit nga zhvillimet e mbrëmjes. Indrit, përshëndes atëherë, cili ishte vendimi mbi kërkesën e Lëvizjes Socialiste për Integrim? Përshëndetje, mirëmbrëma, ka mbaruar pak më parë mbledhja e byros kuvendit, ku është rrëzuar kërkesa e Lëvizjes Socialiste për Integrim 6-3. Ka qenë votimi që ka hedhur poshtë kërkesën e LSI-së, e cila kërkonte dënimin maksimal ndaj kryeministrit Rama, pra sipas rregullores ky është 10 ditë përjashtim nga punimet e kuvendit dhe të parlamentit për shkak të një deklarate të zotit Rama në seancën e të enjtes kaluar. Kjo kërkesë është refuzuar nga mazhoranca, ku mësojmë sipas deklaratave në përfundim të mbledhjes të disa eksponentëve të opozitës, mazhoranca në këtë mbledhje i ka cilësuar fjalët e zotit Rama thjesht si një metaforë, pra pa një qëllim ofendues. Por çfarë ka ndodhur të njëjtën e kaluar, cilat kanë qenë konkretisht fjalët e zotit Rama, për të cilat LSI-ja kërkoi përjashtimin e tij, na tregon detajet kronika e përgatitur nga kolegja Merita Haka. Ju ftoj ta ndjekim. Sa po kishin nisur të paguanin për kalimin në rrugën e Kombit dhe kundërshtit po rriteshin. Sqarimet e para kryeministri dha pak ditë më pas në seancën parlamentare të 29 marsit. I vendosur dhe me besimin se do të ishte shterrues, Edi Rama nuk shihte protesta në horizont. Në fund, një fjalor që nuk e kishte menduar se do t'i hapte punë. Nuk mund do t'ju të blokoni asgjë dhe të pengoni asgjë. Por më tepër pastaj, kur fillojnë ato kërcënimet, shiko këtu se do ngrihet, ta do ngrihen ata, kjo e ngritjes është thiri të ngrihet, ai i shkreti kokë ulur të përgjigjet dot. Se po, është poezi që e di doktori këtu, pyeteni doktorin se e di mirë ai këtë punë. Kuksianët protestuan dhe shprehjen e kryeministrit e përthyen në një variant respektiv pas arrestimeve. Më pas edhe doktori nuk mungoi me fjalën e tij. Dhe herë një mirëjoje të thellë atyre lumjanëve dhe atë që tha në parlament, ai e tha për popullin opozitar. Me një gjuhë fyse, gati dhe alabat që se ka përdor kur një drejtues i këtij vendi i cili do të ketë qenë. Nga fusha e mjekësisë vjen dhe Petrit Vasili që u kthye me të njëjtën gjuhë, por nga foltorja e partisë së vet.
duke krahasuar popullin shqiptar dhe shqiptarët deri me organin gjenital mashkullor. Ka pasur në mend vetën dhe është ai i tillë. Pas protestës që azhësoi sistemin e pagesës, kreu i qeverisë nisi komunikimin me tonet e ndjesës, për shprehjen që u bë virale në rrjet dha një përgjigje të tillë. Shpreha në fjalë ka qenë e lidhur me ngritjen në revolucion, se kemi kohë që shikojmë aspiratën për revolucion, jo për rastin konkret. Një pjesë e qytetarëve që u ngritën në protest mbetën në burg, e të tjerët drejtësia do t'i ndjek nga shtëpia. Në të njëjtën ditë LSI kërkoi zyrtarisht përjashtimin e kryeministrit nga kuvendi. I ndrit ndërkohë partitë e opozitës përfunduan pak më parë mbledhjen ku diskutuan për shtrirjen e protestave. Çfarë deklaroi Lulzim Basha pas mbledhjes? Po zoti Basha nuk ka preferuar të japë shumë detaje, në fakt duhet theksuar kjo, por ka lënë takim për javën e ardhshme e ka konfirmuar se Partia Demokratike dhe e gjithë opozita e bashkuar do të vijojë të jetë në krah të qytetarëve që do të dëshirojnë të protestojnë ndaj qeverisë aktuale. Zoti Basha la takim për të martën, pasi tha ai duhet të respektuar e diela dhe e hëna e pashkëve. Pra nga e marta ai tha do të jetë Partia Demokratike dhe opozita e bashkuar në krah të biznesit të vogël dhe të fermerëve, gjë që duket se ishte një detaj për sa i përket skenareve të ardhshme të përgatitur nga opozita, ndërsa në kryesinë e kuvendit ishte mbledhja e byros këtu në selinë e Partisë Demokratike, po zhvilloi një tjetër mbledhje e kryetarit të Partisë Demokratike me krerët, me drejtuesit e partive që përbëjnë opozitën e bashkuar dhe pikërisht në këtë mbledhje është vendosur pra që protestat do të vazhdojnë, ndërsa ne po komunikojmë bashkë, vijojnë disa detaje dhe unë po i lexoj, protestat do të shtrihen në të gjithë vendin. Është një detaj që sapo më bërin pikërisht në këto momente që po komunikojmë bashkë, por demokratët për momentin kanë preferuar të mos japin shumë detaje, të cilat me siguri do t'i zbulojmë gjatë orëve dhe ditëve në vijim. Indrit Maraku, të falenderoj për të gjitha informacionet. Po, çfarë ndodhi në protestën e sotme? Për 2 orë e gjysmë, 4 akset rrugore nga Tirana drejt veriut dhe jugut të vendit u bllokuan nga protesta e opozitës, e cila nxori mbështetësit e saj në rrugë. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha kërkoi lirimin e të arrestuarve, heqjen e taksës në rrugën e Kombit. Ai lajmëroi gjithashtu protesta të reja. Top Channel ndoqi protestën në të 4 rrugët kryesore, ndjekim Shpresa Mezini në Vor, Eni Ferhati në Milot, Gazmend Janku në Elbasan dhe Bledar Koreshi në Lushnjë. Protesta e opozitës në aksin Vor-Tiranë nisi rreth orës 9:45 minuta. Kjo ishte pika më e rëndësishme e protestës së opozitës, sepse nga Vora do jepej edhe mesazhi i kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha. Kreu i Partisë Demokratike erdhi në protestë me bashkëshorten e tij dhe dha këtë mesazh. Ne jemi sot këtu në krah qytetarëve që kërkojnë të jepet fund një regjimi i cili ka privatizuar dhe kriminalizuar shtetin, që ka politizuar policinë, prokurorinë dhe gjykatat. Protesta mori dakordsinë edhe nga disa drejtues të automjeteve të bllokuara për mbi 2 orë rresht. Për çfarë po proteston? Kam një dyqan rrobash. Edhe nuk ja dal dot. Të paguaj edhe 20% që pastaj i bie që të mbyll dyqanin dhe të jemi pa punë. 10 euro dhe ti taksa jon, 10 do bëhet Kosova, 30 naft, vajti 50 euro. 50 euro merrni pensionist në muaj. Do flasim në telefon, do themi miqve tonë nga Kosova. Na falni vlla, nuk vijmë se është ngritën verë edhe një herë. Pak minuta pas mesazhit të Ramës në kuvend, Basha kishte një mesazh ku njoftoi se protestat do të vijojnë. Ky është Edi Rama, që liron banditët e vrasit nga burqet për të nuar votën e shqiptarëve, por arreston njerëzit e pafajshëm që protestojnë për bukën e gojës. Ky nuk është asgjë tjetër përveç se fundi i diktaturës krimit, sepse popullin nuk e blen dot, nuk e nështron dot. Aksi Elbasan-Tirani ishte një ndër rrugët kryesore që u mbajtë bllokuar për 2 orë para ditën e sejntes nga disa qindra persona nga Elbasani dhe zona juglindore e vendit. Deputetët e opozitës së qarkut të Elbasanit kanë drejtuar këtë protestë, gjatë së cilës u dogjën goma dhe u hodhën tymuese, si dhe u lëshuan thirrje kundër rritjes dhe vendosjes së taksave të reja dhe papunësisë. Kryetare e LSI-s Monika Kryemadhi tha në prononcimin e saj se kjo protestë është e popullit dhe për arsye ekonomike. Kërkesat e qytetarëve nuk kanë të bëjnë fare me politikën. Vërtet njerëzit nga revolta kërkojnë ikjen e Ramës,
Po ajo çfarë është më e rëndësishme është lirimi i kuksianëve që mbahen sot në mënyrë të padrejtë në burg, heqja e taksës rrugës Kuksit, heqja e TVSH-s për bizneset e vogla, rikthimi në skemën e ndihmës ekonomike të 20.000 familjeve. Protestat janë të qytetarëve, ne jemi vetëm thjesht mbështetës dhe garant të tyre këtu, po të shikoni dhe ju sot dëgjoni qytetarët që flasin. Dhe si për të vërtetuar këtë, protestuesit nuk u bindën thirrjes së kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Demokratike Edmond Spaus për të lejuar të kalonte një autobus i cili ishte për në rinas dhe rrezikonte të humbisnin fluturimin. Qarkullimi në rreth rrotullimin e Milotit u paralizua që në orën 10, ndërkohë që policia bëri thirrje me megafon që ky tubim ishte i paligjshëm. Megjithse policia qëndroi larg, në një moment turma u konfrontua fizikisht me disa efektiv. Po ashtu edhe disa goma automjetesh u dogjen nga protestuesit. Për më shumë se 2 orë, protestuesit vazhduan agjendën e tyre, duke mos lejuar hyrjen e mjeteve për në rrugën e Kombit dhe Anasjeltas. Për rastet urgjente, tubuesit e hapën rrugën. Policia rrugore devijoi trafikun në qytetin e Laçit, duke shfrytzuar disa rrugë dytësore. Krahas deputetëve demokrat dhe kryebashkiakes së Shkodrës Voltana Ademi, protestës së Milotit ju u bashkua edhe kryetari i Bashkisë së Kuksit, Bashkim Sheu. Lidhur me negociatat me qeverinë mbi pagesën për rrugën e Kombit, ai thotë se do të kërkojë 0 taks për qytetarët e Kuksit. Unë do jem pjesë e çdo lloji negociate nëse do ftohem nga biznesi, nëse do ftohem nga përfaqësuesit e Kuksian, do jemi hapur të jap kontributin tim për zgjidhjen e kësaj situate dhe për zërimin e taksës për qytetarët e Kuksit. Qeveri pa e të në verin, qeveri pa e ditë lerin, qeveri pa e të në verin. Të mbledhur nga Lushnja, Kavaja, Rogozhina e Fieri, mbështetësit e Partisë Demokratike dhe të Lëvizjes Socialiste për Integrim, bllokuan rrugën kryesore nacionale që të çon në jug të vendit. Rreth orës 10 ata zbritën në rrugë. Qeveria e drogës, po na thith gjakun si shushujat. Me taksat që zotria vënë na quhen luks kafën, na quhen luks cigaren. Nuk quhen luks charterat që i kanë çon pikturat e veta. Anën ban botës kur populli këtu vritet për bukën e gojës. Për më shumë se 2 orë lëvizja u paralizua, ndërsa deputetët e opozitës ishin në krye të protestës. Pas orës 12, pasi dëgjuan fjalën e fundit që Basha mbajti në Vor, kalimi është hapur. Në Kukës ka rinisur protesta për lirimin e të arrestuarve ndaj të cilëve një ditë më parë gjykata vendosi masën e sigurisë arrest me burg për akuzat e shkatërimit të pronës publike dhe kundërshtimit të forcave të rendit. 11 prej të arrestuarve nga 23 gjithsej u lanë arrest me burg, ndërsa për të tjerët gjykata vendosi arrest shtëpie dhe detyrim paraqitje. Ndonse protestuesit e lënë në masën e sigurisë arrest me burg ndodhen në Tiranë, qytetarët të Kuksit kanë nisur protestën te komisariati me të vetmen kërkesë atë të lirimit nga burgu, sepse sipas tyre kërkesa për heqjen e tarifës prej 5 euro në rrugën e Kombit është e drejtë. Ndërkohë në mbrëmje banorët e Kuksit vijuan protestën duke bllokuar rrugën e Kombit. Këto janë pamjet që kanë mbërritur pak çaste më parë. Edi Rama e quajti pa kënaqësi legjitime protestën e kuksianëve për tarifën në rrugën e Kombit. Ai tha se u ka kërkuar ndjesë publike banorëve të zonës dhe se skema e tarifimit nuk do të nisë pa dhënë zgjidhjen më të mirë për banorët e zonës. Rama sulmoi opozitën me një fjalim të gjatë në sallën e kuvendit ku ndodheshin vetëm deputetët socialistë. Nga një parlament gjysmëbosh ku dëgjonin vetëm deputetët e tij, Edi Rama u dha kuksianëve lajmin që kërkonin të dëgjonin. Ne nuk do të fillojmë sistemin e pagesës pa dhënë zgjidhjen më të mirë të mundshme për atë zonë. Do të arrijmë, besoj që ta lehtësojmë barrën e tyre. Kërkoi përsëri ndjesë duke pranuar se nuk ishte menduar për impaktin psikologjik që pagesa do të shkaktonte te banorët e zonës. U kam kërkuar ndjesë publike banorëve të zonës, nuk kemi pasur intuitën e duhur për të kuptuar domosdoshmërinë e sqarimit. Tjetër qasje ka me tregtarët që ankohen për tarifat e kamionëve në rrugën e Kombit, duke u rikujtuar faturat e një prej koncesioneve të ish-qeverisë Berisha. Ku ishin ata? Kur tarifën e faturës, e një fature në çdo kamion, kur dilin nga Durrësi dhe kur hynin Durrës,
e kishin 36 euro. Dhe një kamion ka deri dhe në 15 fatura. Llogariteni pak sa kanë paguar për tyre për dalë, për çfarë, për një koncesion, për të bërë skanim që e ka detyrë shteti ta bëjë. Rama shpjegoi se qeveria nuk mund të marrë borxh për mirëmbajtjen e rrugëve, pasi është detyruar të paguajë për borxhet e marra nga demokratët gjatë qeverisjes së tyre. $42 milion janë pagesa që në vitin 2018 do të shkojë për rrugën e Kombit. E dini sa është totali që ne e paguajmë çdo vit për rrugët e bëra me borxhet e lëna rrugëve nga Saliu? Është $110 milion në vit. Populli që rikujton shpesh se erdhi në pushtet me premtimin për drejtësi, përgjigjen u aktheu popullorçe. Kujt më thot që ju e harruat atë që thatë, që do të shkojnë përpara drejtësisë gjithë ata që bën 21 janarin, gjithë ata që bën gërdecin, gjithë ata që vodhën këtu, gjithë ata që vodhën atje, i them më merr të keqen. Na merr të keqen sepse jo vetëm nuk e kemi harruar, po kemi ndërmarrë reformën më të vështirë duke vënë në rrezik me vetdije edhe qeverinë tonë. Një natë të vjetër ushqen me njerëzit e medias. Kundër oligarkëve, kundër koncesioneve, kundër kullave, kundër tullave. Barbar më keq se sa ata që vunë zjarrin. Edhe më keq janë këta, pa ditur, të ligj dhe mbi të gjitha njerëz pa dhe e kanë nga një shtëpi, kanë dhe nga dy, nga rrogat e analizave. Riktheu fantazmën e Sali Berishës, të cilin e akuzoi se nxit ndasit veri jug. Ai vetë për buzën për veriorët tha se e ka për emrat përveçëm. Dhe mbasi ndonjëherë mund të them dhe diçka më shumë se ç'duhet. Po kur nuk kam parasysh asnjë njeri të zakonshëm. Faim, që kur thash atëherë alpinët nuk thash Saliu, vajza, djali, Rahmani, Rahmoni, Ahmoni dhe Dermoni, që u shfaqën si trashëgimtar pronash afër detit. Fjalimin e gjatë mbylli me një paralajmërim për opozitën, e cila sipas tij është në rrugë për shkak të hallave të saj. Çfarë shtyn ata të nxisin zjarr, të nxisin rrëmuj, të nxisin kaos? Çfarë shtyn Lala Gjonin dhe Maçokun me çizme? Ta harrojnë atë që thanë që ne do presim sa të dali raporti dhe sa të hapin negociatat, se për ne Shqipëria është më e rëndësishme se sa qeveria. Çfarë shtyn? I shtyn diçka që po ndodh sot. Jo thjesht drejtësia në tërësi, po i shtyn diçka që ata e dinë shumë mirë. Dhe shumë shpejt do ta shikojnë të gjithë shqiptarët. Ndërsa zhvilloi protesta, në Tiranë ndodhej edhe eurodeputeti Knut Fleckenstein, i cili tha se protestat të tilla nuk ndikojnë as pak tek vendimarrja për hapjen e negociatave për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Protesta opozitës që pason atë të Kuksit kundër tarifës në rrugën e Kombit e gjeti në vendin tonë raportuesin për Shqipërinë në Parlamentin Evropian. Pas takimeve me Edi Ramën dhe Lulzim Bashën, Knut Fleckenstein tha se protestat janë pjesë e demokracisë dhe ndonjëherë të nevojshme për t'i treguar qeverisë limitet, por në asnjë rast nuk duhet të jenë të dhunshme. Shoqëria civile ka të drejtë të protestojë dhe qytetarët e Kuksit e kanë këtë të drejtë dhe kjo nuk ka dyshim. Asnjë nuk ka të drejtë të jetë i dhunshëm dhe po ashtu ligji duhet të zbatohet. Njësoj si për shoqërinë civile edhe për policinë dhe të tjerët. Nuk dua ta komentoj rastin, por me sa dëgjova këto ditë, protesta ka pasur efektin e saj, pasi kanë dalë disa ide të reja për këtë çështje. Qeveria në çdo vend jo gjithmonë e ka zgjedhjen e duhur, nevojitet që ndonjëherë populli t'i tregojë limitet asaj. Nuk e di si është ky rast në detaje, por protesta publike është pjesë e demokracisë. Përkundër debatit politik në Shqipëri, Fleckenstein tha se kjo klim protestash nuk do të ndikojë në vendimin e Komisionit Evropian për të rekomanduar hapjen e negociatave për antarësim të Shqipërisë. Presim që Komisioni Evropian të publikojë një raport ku të japë një rekomandim të qartë dhe të pakushtëzuar për çeljen e negociatave për antarësim. Por çfarë do ta rrezikonte vërtet Shqipërinë do të ishte një nënshtrim i vendit tonë ndaj kërkesave të presidentit turk Erdogan për gylenistët. Do të thoja se kjo do të ishte një pengesë e re dhe reale për hapjen e negociatave. Unë nuk e shoh një gjë të tillë për momentin, por nëse do të ndodhte do të ishte një problem serioz. Tregtarët e vegjël kanë dalë në protest kundër futjes së tyre në sistemin e tatimit mbi vlerën e shtuar. Në Tiranë, Fier dhe Korçë ata i mbyllën dyqanet. Biznesi vogël tek tregu i qytetit të nxënësve në Tiranë uli qepenat në shenjë proteste për përfshirjen në skemën e TVSH-s. Për 2 orë ata bllokuan shitjet. Atmosfera është e zymtë dhe tregtarët e vegjël janë të friksuar të flasin
pasi në derë u trokasin me njëherë tatimet, ndërkohë shoqatat e biznesit të vogël thonë se tregtarët e kanë të pamundur të mbijetojnë. Nuk themi që nuk paguajmë taksat, i paguajmë për brenda normave dhe brendave mundësive që ka biznesi. Sot biznesi është në ditë halli. Çdo biznesi i vogël do kërkoj që të futet me të vështirë, do kërkoj një ekonomist. Një ekonomist do kërkoj 100.000 lekë në muaj. E para, e dyta, klasifikimi i taksave dhe tarifave, si nga ana e pushtetit lokal do jetë, sepse po u futet me të vështirë, do klasifikosh në biznes të madh. Tarifat e taksat do jenë më të mëdha. Biznesi sot i ka të pamundura për të përballuar këto. Bara fiskale është shtuar sipas biznesit të vogël, ndërkohë që rritja e pragut të TVSH-s duhet të ishte drejtimi i duhur. Neve do vazhdojmë nëse qeveria, sidomos për çështjen e TVSH-s, nuk e rishikon dhe neve kemi kërkuar që ta dini dhe një kemi kërkuar ngritjen e pragut, të jetë 10 milion të reja ose 100 milion të vjetra. Pragu ku të klasifikohet biznesi i vogël me biznesin e madh. Protestë për përfshirjen e biznesit të vogël në skemën e TVSH-s u zhvillua dhe në Korçë, ku tregtarët pezulluan aktivitetin për 2 orë. Është shumë e vështirë, jemi drejt falimentimit. Çfarë tregtoni? Ekonomist do të pak në 700. Rroba. Njerëzit nuk kanë lek. Vim vërdallë, mundohemi t'ju ulim në maksimum çmimet, jo t'i rritim. S'është mundësia t'i rritim. E njëjta gjë ndodhi dhe në Fier, ku rreth 100 subjekte tregtare në pedonalen e re të qytetit kanë ulur qepenat në shenjë proteste për përfshirje në skemën e re të TVSH-s. Nuk duam ta dim për ngjyrat partijake. Harron ajo qeveri që na u thej knese me atë dyqan 4 metër katror ushqejnë familje dhe fara të shesi djali im, burri im dhe unë do t'i bëjmë 20 milion lek të vjetra xhiro. Ne e do ta marr 20, do ta shes 22. Tani çfarë të vështirë do mbaj këtu te 2000 lekëshja? Çfarë do çojmë në shtëpi, çfarë do paguaj qira? Faliment, jemi me kredira. Si do rezistojmë? Malli pa lek, hajde pyet këtu të gjithë mallin pa lek. Nga 1 prilli pragu për përfshirjen e biznesit në skemën e TVSH-s ka zbritur nga 5 milion lek në 2 milion lek xhiro vjetore. Sipas të dhënave zyrtare, automatikisht në këtë skem janë futur 11.500 subjekte. Ashtu si Top Channel lajmëroi dje, Vitore Tusha, antare e gjykatës kushtetuese, doli e pastër nga vetingu në drejtësi. Më herët, kolegu i saj Fatos Lulo nuk i justifikoi dot gjysmë milioni euro. Vitore Tusha, antarja prej 10 vitesh në gjykatën kushtetuese, e kaloi provën e vetingut. Ajo është e përshtatshme për të vazhduar udhëtimin e saj në drejtësi. Trupa gjykuese vendosi konfirmimin në detyrë të subjektit të rivlerësimit zonjë Vitore Tusha me funksion gjyqtare pranë gjykatës kushtetuese. Vendimi u lexua nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit brenda 3 minutash, duke certifikuar njeriun e parë që konsiderohet tashmë i pastër, që do të thotë pa korruptuar, e aftë si gjyqtare dhe me lidhje të padyshimta. Nuk dihet se kush e ka radhën për të kaluar në sitën e vetingut nga gjykata kushtetuese, të cilës i kanë mbetur 5 gjyqtarë nga 9 që duhet të ishin. Më herët shkalla e parë e KPK-s shpalli të papërshtatshëm gjyqtarin kushtetues Fatos Lulo në referim të raportit të Inspektoriatit të Pasurive, që konkludoi se gjyqtari kishte kryer deklaratë të rreme të pasurive. Aktualisht gjykata kushtetuese gjendet në pamundësi për të dalë në seancë plenare, dhe në këtë situatë sipas një prononcimi për Top Channel, të kreut të saj Bashkim Dedja, duhet të përshpejtohen procedurat për të plotësuar vendet vakante. Reforma në drejtësi në zbatim ka nxjerrë në pa disa probleme me gjykatat. Pak ditë më parë, gjykata e lartë dha një vendim që e ndryshoi objektin e gjykatës së krimeve të rënda, por së fundmi një tjetër vendim rikthen dosjet te kjo gjykatë. Ne do të ndjekim Anila Hoxhën, e cila shpjegon qartësisht këtë kontradikt. Çfarë është hetuar dhe gjykuar te krimet e rënda para datës 1 gusht 2017 do të vazhdojë të ngelet tek gjykata e krimeve të rënda. Ky është thelbi i gjykatës së lartë i shpallur ditën e mërkurë dhe që zgjidh rrëmujën e krijuar nga një kolegj tjetër i kësaj gjykate mbi kompetencat e gjykatës së krimeve të rënda. Gjithsesi, ky vendim pritet të shkaktojë një rrëmuj tjetër, për sa kohë gjykata e krimeve të rënda ka shpallur mos kompetencën për mjaft dosje të cilat pritet t'i rikthehen asaj sërish. Mbi 30 dosje për të cilat krimet e rënda hoqën dorë duke u apërcjell gjykatave në rrethe, do të rikthehen sërish në Tiranë. Ato do të hetohen e gjykohen sikur kjo gjykatë jetë e njëjta që pas krimit të saj në vitin 2004. E tillë është edhe çështja e 1 ton drogë kanabis sativa, e bllokuar në vitin 2015, para se të hynin në fuqi ndryshimet ligjore të reformës në drejtësi. Dosja e drogës u bllokuar në një kamion me lëndë drusore, u bë shkak që një trup gjyqësore me 5 antar të korrigjonte paqartësitë që hapi një verdikt paraardhësit të njëjtës gjykatë mbi kompetencat e krimeve të rënda. Vendimi më i fundit me relatorët Mondi Slamajn, por që nuk është zbardhur ende,
saktëson se çështjet e regjistruara para një gushtit, megjithëse nuk janë kompetence e krimeve të rënda, do të vazhdojnë të shqyrtohen në këtë godinë. Pra çdo çështje trafiku të drogës, vrasjes në familje, çështje terrorizmi, që ka qenë në hetim para kësaj periudhe, duhet të kthehet në këtë gjykatë. Por edhe dosjet që janë gjykuar para këtij afati, ose që janë në gjykim, do të vazhdojnë të shqyrtohen si të tilla. Për shembull, çështja e Dritan-Dajtit e ndalon gjykatën e apelit për krimet e rënda që të shpall moskompetencën, e po ashtu edhe dosja e vrasjes së Ibrahim Bashës në Lazarat. Sipas këtij vendimi, krimet e rënda marrin staturën e gjykatës kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, për vepra që kanë ndodhur pas datës 1 gusht 2017. Por verdikti që shkaktoi kaos te krimet e rënda është po i gjykatës së lartë dhe mban datën 16 mars 2018. Në të thuhet se dosja Erblin Tuka e të tjerë, në akuzë për trafik droge, duhet të përcillen në një gjykatë të zakonshme. Ky është Top Channel. Një fëmijë vetëm 3 vjeç humbi jetën në rrethana ende të paqarta në poliklinikën e Durrësit. Ai u dërgua atje nga kujdestarja e një kopshti privat. Arsyet nuk dihen, por po hetohet edhe ushqimi i përdorur. Një fëmijë 3 vjeç ka humbur jetën në Durrës, ndërsa mjekët dhe grupi hetimor po punojnë për zbardhjen e shkaqeve që qëndruan në vdekjen e tij. Fëmia ishte në kopsht jo publik kur gjatë ushqyerjes ka shfaqur gjendje të rënduar. Sipas mjekëve, fëmia ka mbritur në gjendje të rënduar, asfiksie, pa puls e tension në qendrën shëndetësore. Fëmia ka mbritur në qendrën shëndetësore të mjekëve pediatrë në gjendje të rënd, pa puls, pa tension. Ambulanca ka mbritur në vend ngjarje, ka marrë fëmijën dhe gjatë rrugës për në spital ka ndruar jetë. Përveç grupit hetimor që ka kryer veprimet e para procedurale dhe marrë dëshmit nga kujdestarja e fëmijës dhe i gjithë personeli kopshtit. Në kopsht kanë shkuar edhe inspektorë të autoritetit kombëtar të ushqimit që kanë marrë mostra nga ushqimi që ka konsumuar në drek 3 vjeçari. Gjithmonë në prag të Krishtlindjes ortodokse, në qytetin e Korçës zhvillohet panairi i Poçerisë, që është një traditë e vjetër që mban gjallë edhe punën e artizanëve. Ndjekim Dhoriela Çulën. Qyteti Korçës shquhet për traditën e Poçerisë dhe qeramikës. Kjo traditë është kultivuar sidomos gjatë festës së Pashkës, ku qytetarët blen produkte të realizuara në baltë, si simbolike mbarësisë në familjet të tyre. Bujar Sula është 63 vjeç dhe ndër të paktët që punon qeramikën në Korçë. Ai e ka nisur rrugtimin e tij kur ishte vetëm 15 vjeç, por edhe pse kanë kaluar më së 50 vjet nga koha kur e nisi këtë profesion, ende punon me pasion. Me nostalgji kujton kohën e artistike së Korçës, fabrikës së punimit të qelçit dhe baltës, në qytetin juglindor, ku thot se ndje i vlerësuar. Pasioni, fëmijëria ime, kam mbaruar licencën artistike për pikturë, edhe kështu që u lidha shumë afër me qeramikën. Bujari riprodhon kukulla, bunker dhe objekte kulti me artin e tij. Edhe sot unë i dhash një ide të mirë, pranverë, pashke, larmi ngjyrash e të dekoruara. Bujari është një prej artistëve që ekspozojnë punët e tyre në panairin e Poçerisë që organizohet çdo vit në prag të Pashkëve ortodokse në Korçë, siç është bërë traditë, objekte prej balte dhe suvenire të formave dhe llojeve të ndryshme blien nga qytetarët. Ka mbetur traditë të parëve. E gjithnjë Zoti e bën për mirë. Baltën e blen të premten e zezë. Sot në qytetin e Korçës janë të pakta ata të cilët punojnë qeramikën dhe ruajnë këtë profesion. Të fundit e qeramik punuesve duket se shumë pakua kanë trashëguar këtë profesion fëmijëve të tyre dhe çdo vit numri po reduktohet. Tefta Tashko Koço është simboli i gruas emancipuar shqiptare në një kohë të vështirë. Pasaj erdhi një brez artistësh, i biri Eno, kompozitor, Mbesa Teuta, soprano, ashtu si gjyshja e saj dhe më e fundit e brezit Koço i lidhur me muzikën është Ana, stërmbesa e Tefta Tashko Koços. Të gjithë bashkë do t'jenë nesër në një koncert brezash. Përveç se një div në skenën shqiptare, Tefta Tashko Koço përfaqësonte edhe modelin e gruas të emancipuar. Të gjithë e kujtojnë me nostalgji kur më vjen buri nga Sani apo pllakat e gramofonit me zërin e saj që bën të njohur shpirtin muzikor të shqiptarëve, krahas edhe kompozitorëve të mëdhenj botëror që ajo interpretoi. Mbesa e saj, sopranoja Teuta Koço, sjell një pjesë të repertorit të Teftës në ditëlindjen e 75 të dirigjentit dhe muzikologut Eno Koços, në një koncert brezash më 6 prill.
Është kënaqësi e madhe se kam tërë fëmijët këtu, djalin, vajzën, besën, nipin. Në këtë koncert do të këndoj edhe Ana, vajza e Teutës, e cila po ndjek rrugën e muzikës si pinjollët e familjes Koço. Ana, what are you going to sing? Ana, çfarë do të këndosh nesër? I'm going to sing Over the Rainbow. Si është të këndosh krahas gjyshit tënd? It feels more comfortable than singing with somebody else that I don't know. I like it much more, really. Gjithmonë me emocion, gjithmonë me një lloj presioni për të bërë sa më mirë, për mos të rënë standardi i këngëve aq të njohura të gjyshës. Po ashtu, violinisti Gent Koço ka një dhuratë të veçantë për tatin. Unë do luaj një pjesë të Ravelit, Maurice Ravelit, një pjesë klasike, më thënë se kompozitori vet i përket kohës impresionizmit, është një nga pjesë më favoritët babait tim. Përveç tyre do luaj edhe disa pjesë të Thomanasit. Kjo mbrëmje muzikore brezash, së bashku me orkestrën e Radio Televizionit Shqiptar, do të mbahet të premten në Universitetin e Arteve. Këtu kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Ne ju falenderojmë për vëmendjen. Bashkë mirupafshim. Mirupafshim.